Dhe thot, mendojni këtë njerëz, njeriu përgatitet për shtëpinë kur do të jetoj me vite si shtam të tëra, por nuk përgatitet për atë ditë kur do të dalin para Allahut subhanahu wa taala. Atë ditë kur të vinë dy melajke në varr, kur të lëshojnë në varr, kur është nata e varrit, kur ti nuk je me askë, nuk she askë prej familjarëve tu, të vinë dy melajke dhe të pyesin. Kur robi vendoset në varrin e tij dhe shokët e tij largohen, ai dëgjon zhurmën e këpucave. Gjurmët që i bëjnë këpucët, që lëvizin, i dëgjon ato janë gjëja e fundit që ata dëgjojnë. Edhe me këtë dynjë ndërpritet përveç 3 gjërave që do ta shpjegoj me lenin Allah subhanahu wa taala. E pyesin, kush është Zoti yt? Besimtari thot, Zoti im është Allah. Cila është feja jote? El Islam. Thot Islami. Thot kush ishte njeriu që u dërgua tek ju? Thot Muhamedi alayhi salatu wassalam, i dërguari i Allahut. Por ai që ka jetuar larg Allahut subhanahu wa taala, larg fesë Allahut azza wa jall, që ka mu përgjigj? Nuk ka mja mundësu Allahu subhanahu wa taala mu përgjigj. Veç ka me thonë la edri, mënyrë të habitshme, jo me qesh, disa që kanë mendu, la edri, në mënyrë të habitshme, ka me humb, edhe ka me thonë, që pëthu, la edri, nuk e di, nuk di me thonë Zoti im është Allahu, nuk ja mundëson me thonë Zoti im është Allahu. A keni vret, kur dikujt prej pabesimtarve thuj bre la ilaha illallah, ja nise kish. Unë e di me thonë la ilaha illallah, nuk e thot. Si ja mundson Allahu azza wa jall me thonë la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Andaj falenderojnë Allahun subhanahu wa taala për këtë mirësi që u ka dhënë dhe që jeni praktikues fesë Allahut azza wa jall. Dhe kur nuk është vonë mu pendu. Pendojeni se Muhamedi alayhi salatu wassalam 70 herë në ditë, 100 herë në ditë ka thonë astaghfirullah.